Çfarë duhet bëj se djali ti ka rënë dhëmbi? Jo, ka qenë tradit, jo qeshni, po nuk e dini, po më herët ka qenë që kur binte dhëmi i parë i fëmis, e hithshin tjegulla dhe thojshin një tip formule. Ka qenë një loj formule, sor, bubaror, ku të gjonë. E, dishka e tjilë, ka qenë kjo. Kështë që nuk është pytje çuditshme. E rëndësishme, pytje çuditshme është për atë që një fenë, thotë që në këta njërës, po. Për njërzit e tjerë që s'njofin fenë, thonë, duhet me unë tjegulla pa tjetër. Ska lidhje kjo fare me fenë e Zotit, asë nuk ka formulë, apo fjalë, apo vjersh, që thuhet, thjesht hidhet në plerë, si gjdo papasërti tjetër.